Krimet e komunizmit ka qenë një ndër temat më të nxehta që ka përplasur kryeministin Rama dhe ish-kryeministin Berisha gjatë seancës së kësaj të enteje. Teksa ia akuzoi se nuk ka vendosur asnjë gozhë dhe nuk ka bërë asnjë nderim për këto krime. Rama i kërkoi ish-kryeministit Berisha që të bëhet burr e të marrë pjesë në inaugurimin e Muzeut të Diktaturës që hapet këtë shtunë. Hajde ditën e shtunë, shikosh çfarë do të thotë. Ti je serioz? Kur ballafaqohesh me të shkuarën dhe çfarë do të thotë ti je serioz në ndërtimin e një institucioni të memorjes për krimet e diktaturës komuniste. Asgjë nuk leti pas si shenjë serioziteti në raport me një shtres që ty të besoj verbrisht dhe habitem se si e hëngri atë kokur u liri, ty një persekutor i dikurshëm që una u ktheve në antikomunistit më të madh, po ja që në 25 vjet nuk ju tregon dot, nuk ju tregon dot atyre të shkretve, një gosht që ngule ti me një fotografi për të kujtuar me respekt ata që ishin viktima të terrorit të partisë tënde të punës së Shqipërisë. Asnjë. Tash ditën e shtunë, seriozisht e kam, bëu burr, edhe hajde tani ballafaqohu me veprat e partisë tënde. Atje në partisë tënde nën, kuptohet, jo të kësaj vajzës që i ke lënë lulit. Hajde atje, edhe shiko me sytë të tu se në çfarë ke marrë pjesë ti. Si një nga sekretarët më servil dhe më djallëzuar të asaj partie. Konstatoj se ne u blokment, Edi Rama me shok, në disa aspekte, janë më mizor, më barbar, se etrit e tyre. Së pari, këta kanë në psikologjinë e vetë adhurimin për krimin e dobishëm. Ka qenë kërkon tani që me shërë, kërkon tani që me intriga, s'po bën asgjë tjetër, vetëm po përpiqet të përjetësoj barbarit e etërve të tij. Ftesa e kryeministit Edi Rama ndaj ish-kryeministit Berisha i është bërë për të marrë pjesë në inaugurimin e muzeut të parë dhe të vetëm kundër dhunës së terrorit të diktaturës. Muzeu që ndodhet në qendër të Tiranës pranë Ministrisë së Brendshme është një nderim për të gjitha viktimat që vuajtën dhunën e regjimit komunist. Dialogu politik